Ndahet nga jeta publicisti një orë, Basha, humba një mësues të vyër. Ditën e sot me është ndar nga jeta publicisti dhe gazetari një orë, Kostaj Dzoza. Lajmin e hidhur e ka bërtë të ditur kryetari për dës lullzim Basha për mes një postimi në rjetet sociale. Basha ka treguar se kishte e njoje personale me Dzozën pas i shte bashkëshorti mësuesës të ti me Postimi i lurëzim bashës, mësova me hidhërim të thellë, largimin prej neshtë të kostaj dzodzës, publicistit të njohur, gazetarit aktiv në shtypin e pas viteve 90 dhe djalit të një prej themeluzve të shkollës së gazetaris moderne të viteve 30, Zoi Xoxës. Emrin e Kostaj Xoxës e gjensi redaktor në 10 libra me kujtime të të burgosurve politik, e gjensi bashkautor në publikime të vëra mbi gjuhësinë, historinë dhe memoristikën. E gjen edhe si aktivist të dorës së parë në shumë betejë për të drejtat që do të afronin Shqipërinë me botën perëndimore. Qindra mi ledzue se kam patur Kostaj Zodzën një këshil të dorës e parë në letërkëmbimet publike që a i mbante në shtypin e shkruar. Profesor Kostaj Zodza ishte një mësues i palodhur i shumë brezave në kryë qytet dhe një antar themelue si shoqatës të të përndjekurve politik dhe i gazetës të tyre liria. Me profesor Kostacin, kisha njoje personale, sepse a ishte bashkërti mësue se stime me rritës. Shumë herë gjatë tyre viteve në politikë, unë konsultohesha me këtë qift iluministës, ata ishin burim energjie dhe referens se betejat për dijen dhe të drejtën gjithmon një dalin ban me sa do kundër të përbalen. Me largimin e profesor Kostachit, unë humba një mësues të vyër, kurse mësuesja i me merita humbi njeri unë e saj më të shtrejnët. Unë i gjendem prana saj dhe në neli e jetonit në këtë qas të dhimshëm me bindje se ëndra e Kostaj Dzozës që Shqipria të bëhet vendisë të drejtës, vendit denje Europian që a i dhe i ati i ti publicisti Zoj Dzozë a dëshironin të bëhet sa më shpejt realitet, u në pacje.